të artë malisheves dhe mirë se keni ardhë në edicionin e 5 të festivalit folklorik Oda e Llafushës. Si vjet është Oda e Llafushës 2018. Një festival i nisur këtu e 5 vjet më parë që po tregohet i suksesshëm dhe tashmë është bërë tradicional, sonte dhe nesër mund të quhet edhe jubilar me që është i 5-ti me radhë. Përshëndetje për të vendos kryeministrin e Kosovës zotin Fatmir Limaj. Përshëndetje për deputetët e Kuvendit të Kosovës, të cilët na nderojnë me praninë e tyre këtu, dhe për pjesëtarë të tjerë të qeverisë, kabinetit qeveritar, po dhe të Kuvendit të Kosovës. Përshëndetje për stafin e Kuvendit Komunal të Malisheves. Lejoni që një përshëndetje të veçantë për juve ta drejtoj në emër të kryetarit të Komunës së Malisheves, zotit Rakit Begaj, i cili për shkak të një udhëtimi zyrtar sonte nuk është me ne fizikisht, por me mendje e zemër sigurisht është me Odën e Llafushës. E hapëm këtë festival me këngët shumë të njohura për të gjithë kombi shqiptar kudo që gjendën, me këngën Lulzoj Fusha, Lulzoj Mali, gënduar nga rapsod të njohur në të gjitha trevat shqiptare, Salihin dhe Ferizin, një këngë që ka shënuar sukses jo vetëm në treva shqiptare, por kudo në botë, sidomos në Londër, ku këndua live shumë kohë më parë. Edhe me këngën tjetër pasaj U Plaka Unë, U Plak Sharkia, që po e dëgjoni në sfond kënduar, po ashtu nga rapsodët shumë të njohur, Binte Sef Mleçanit. Ju kujtoj po ashtu se edhe ky festival Oda e Llafushës që organizohet vit pas viti, organizohet në nderim të rapsodëve të kësaj treve. Treva e Llafushës është treva më e njohur për rapsodin që rrum vlerat kulturore artistike pres mas presi. Dhe çmimi i parë mban emrin e rapsodëve Sali dhe Ferizi. Janë doajenët e muzikës folklorike të cilët po trashëgohen nga breza të rinj që po përcjellin pres pas brezi vlerat e folklorit shqiptar. Të nderuar të pranishëm, sonte dhe nesër do dëgjojmë një spektakël të organizuar shpirë dhe të begatuar me vlera të mëdha artistike, me këngë dhe valle të kënduara të gjitha drejt për drejt dhe jo të incizuara, të interpretuara me veglat popullore të muzikës folklorike dhe popullore, me pjesëmarrës nga treva të ndryshme, jo vetëm nga Republika e Kosovës, por dhe nga treva tjera gjithë shqiptare. Është një festival mbar kombëtar dhe ne përshëndesim edhe një këshillin organizativ, në bazë do t'i them edhe emra. Por tani, kam nderin të ftoj këtu deputetin e Kuvendit të Kosovës, zotin Enver Hoti, ta shpall të hapur festivalin. Të nderuar bashkëvendas të komunës sonit Llafushës, me lejoni që në emër tuaj t'ju uroj mirë së ardhje kryetarit zotit Fatmir Limaj dhe zëvendës kryeministrit zotit Limaj, mirë se erdhe në hapjen e Odës së Llafushës. Të nderuar bashkëqytetarë, të nderuar nënkryetari i komunës, të nderuar deputet, zëvendës ministra, struktura drejtuese, të nderuar merkimtar të cilët po me zërin i cili u dëgjua me herët Lulzoj Fusha, Lulzoj Mali, ne bashketua, bashkëvepruan në Kosovë dhe kudo që ishëm, anë kënë bikot ruzur të kësur. Sonte kam derin që të hapim këtë festival, festivalin e 5, Oda e Llafushës. Askund me mirë dhe askund me shumë se sa këtu nuk shkon kjo thirje, kjo odë, kjo zë, në vatrën e folklorit shqiptar, në vatrën në zemër të Kosovës, në zemër të shqiptarisë, në Llafushë dhe në Malisheve, ne tani po festojmë duke kujtuar të gjitha ata breza të cilët na mundsuan që të jemi të lirë, të jetojmë të lirë ashtu siç pretenduan dhe luftuan ndër shekuj stërgjyshit tonë, baballarët tonë, deri në luftën çlirimtare, të cilën ne e bëm me pietet të lartë, me krenari. Nderojmë të kaluarën tonë, nderojmë heronjët tonë, nderojmë dëshmorët tonë dhe do të punojmë për të ardhmen. Urime dhe suksesit të gjitha grupe vgaruse në këtë festival të 5. Faleminderit.
Lëpushës përveç se ka karakterin e shpërfaqjes së vlerave folklorike, ka po ashtu edhe karakter galues. Sonte dhe nesër, shumë grupe folklorike dhe shumë rapsot të tjerë të cilët do të këndojnë solo, do të garojnë mes veti dhe në fund do të ndanë çmime. Kam nderin të prezantoj jurinë profesionale, zotin profesor Zymer Nezirin, kryetar, jurist. Ju lutem zini vendet, juria. Profesor Adem Zainullahun, antari, jurist. Dhe profesor Izet Durakun, po ashtu antar. Ju kujtoj sot se sot po ashtu në orën 15 këtu në ambientet e kuvendit komunal të Malisheves është mbajtur edhe një sesion shkencor, pikrisht kushtuar këtij festivali dhe pikrisht me rastin e 5 vjetorit si jubile i festivalit Oda Lëpushës. Konsideroj se ishte një tryezë suksesshme ku u dhan vlerësime dhe u lexuan kompetenca të rëndësishme që vlerësuan folklorin e shpërfaqur për këto vit 4-5 vite me radhë dhe për gjithë begatin që sjell treva Lëpushës. Me lejoni në vazhdim të falenderoj kompaninë ISP Broadcast, e cila ofron shërbimet e internetit në Malishev, mundëson transmetimin e drejt për drejt të festivalit folklorik Oda Lëpushës në kanalin zyrtar YouTube dhe në Facebook të komunës së Malishevës. Pra, qytetarët që nuk janë të pranishëm këtu, mund të na ndjekin drejt për drejt përmes internetit. Faleminderit ISP Broadcast. Faleminderit edhe zotit Bashkim Mirusha Mërgjimtari, i cili për çdo vit kontribon në organizimin e këtij festivali. Vjen me 100 euro përfituesin e çmimit të diasporës. Ndërkohë që po dëgjoj muzikën në sfond të rapsodëve tanë të shumë njërë që u prezentoa pak më parë me këngën në plaka Unë në plak Sharkia Bejt e Sef Neshanit, unë do të ftoj në kryetarin Hajdin Berisha të marrë fjallën dhe pas do të fillojmë garën. Përshëndetje për gjithë, mirëmbrëma qytetarë të komunës e Malisheves, mirëmbrëma bashkëqytetarë që ju sa po jeni kthyer nga vendet ku jetoni dhe punoni për t'i krijuar, për t'i kaluar pushimet me familjet tuaja dhe tek më të dashurit tuaj. Po e vazhdoj aty ku e la moderatoria, ne sa po kemi përfunduar një sesion shkencor dhe së bashku me gjithë profesorët të nderuar të cilët i paraqiten kumtesat e tyre, kemi të nxjerrë një konstatim të përbashkët, se festivali Oda Lëpushës është festivali i cili ka përjetuar rritjen më të madhe, masovizimin më të madh, si dhe profesionalizimin më të madh mbrenda një periudhe shumë të shkurtër. Dhe ne sot po e fillojmë edicionin e 5, atë gjysmë jubilar, dhe nuk do të ndalemi me kaq. Dhe kam nderin dhe kënaqësinë që në emër të komunës, edhe në emër të kryetarit të komunës, zotit Ragi Bega, që është këtu, ti përshëndes të gjithë deputetet e Parlamentit të Republikës Kosovës, ministrat dhe zëvendësministrat. Dhe në veçanti, për të realizuar projekte të mëdha, natyrisht që duhet ideja. Dhe ideja pikrisht ishte e zëvendës kryeministrit të qeverisë së Republikës Kosovës, zotit Fatmir Limaj, që Malisheva ta ketë festivalin e vetë, dhe ky festival tashmë ka marrë rrugë. Ky festival e ka krijuar traditën e vetë dhe festivali që është më rëndësishmja e ka krijuar publikun e vetë. Dhe krejt në fund, me që skena është gati, juria është gati, publiku është këtu, edhe zyrtarisht e shpallë të hapur festivalin Oda Lëpushës edicioni 5, të gjithë garuesve ju dëshiroj sukses, ndërsa publikut arkëtim të këndshëm. Falënderit. Thank you.
Faleminderit zotin nën kryetari komunës së Malisheve, të prezentoj edhe ekipin organizativ që ka punuar shumë në organizimin e këtij edicioni, sikur edhe herë të tjera. Është i vjet Besarta Kryziu, Rama, drejtoresha e re e drejtorisë së kulturës së komunës së Malisheves, e cila është në kryet e ekipit organizativ. Me Kushtrim Morinën, Mehdi Krasniqi, Zymer Zogaj, Albert Morina, Blerta Krasniqi, Enver Mazreku, Ismet Krasniqi, Zahir Krasniqi, Bashkimi Rusha, Altin Kryeziu, Mentor Mazreku. I përshëndesim dhe i përgëzojmë për punën e paloshme që po bëjnë për të ruajtur vlerat e folklorit dhe për t'i mbledhur kështu bashkë me çdo një e dy gusht. Dhe tani është radha e këngës. E hapim me këngën Zëri i Llakpushës, në fakt me shoqërinë kulturore artistike Zëri i Llakpushës, e pastaj ata vetë do të na prezantojnë repertuarin e tyre përgatitur për sonte. Dëgjim të këndshëm dhe kalofshi mirë. Oj Nuhi Dobruna, Shaban Bytyshi dhe Festim Mazreku. Dhe më pas edhe kënga S'kam kujtu që më qel pranvera. Këndojnë Jetesa Gashi, Florina Dobruna dhe pastaj valja lirike e punës ku vallëzojnë vajzat e shoqërisë.